Amerikanët dhe britanikët po furnizojnë me raketa Kosovën. Ky është lajmi i disa mediave serbe, të cilat ngrenë alarmin për fuqizimin e ushtrisë së Kosovës. Sipas gazetave pranë qeverisë së Vučić, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka zhvilluar negociata me ambasadorët e vendeve të Quintit, ku është diskutuar dhe përfshirë një ndihmë ushtarake për Prishtinën, në kuadër të paketës së prezantuar nga sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Mediat shtojnë se Kurti ka kërkuar nga diplomatët marrjen e raketave me rrezë veprimi deri në 10 kilometra. Ndërkohë të tjera shkruhet se diplomatët perëndimor i kanë garantuar Kurtit që këto çështje do t'i shtrojnë tek organet ushtarake dhe politike në Washington dhe në Londër. Përfaqësuesi i Amerikës theksoi se kërkesa e Kosovës që të përfshijë sistemin e mbrojtjes për bazat e reja në veri, në ndihmat ushtarake të destinuara për to, do të pranohet edhe se SBA do t'i furnizojnë me tre sisteme të tilla. Kreu i qeverisë ka informuar ata se Agjencia e Inteligjencës ka spikatur aktivitet të madh të forcave serbe rreth bazave të sapo formuara të policisë së Kosovës në veri të Kosovës, duke shtuar se shërbimet vlerësojnë se ky është urdhër i forcave të sigurisë serbe, me qëllim që personat e përmendur të sigurojnë koordinatat e sakta të bazave.